Mirëmëngjes të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve në fokus. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet që shënuan ditën e sotme. Do ndjekim fillimisht titujt kryesor. Televizioni 7 mëson se prokuroria ka arritur në fazën finale të mbledhjes së provave lidhur me vrasjen e trefisht në Glogjanë në nëntorin e vitit 2021, për pak ditë përmes një konference për media. Pritet të bëhen të ditura gjetjet. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seanca për rastin e vrasjes së biznesmenit Bedri Rexhepit. Dëgjohet dëshmia e gruas dhe familjarëve të të ndjerit. Bashkëshortja zbulon një bisedë që kishte me të akuzuarin. Në Institutin e Mjekësisë Ligjore kryhet ekzaminimi mjekësor i viktimave të dhunës seksuale. Mosha e viktimave kryesisht nga 10 deri në 17 vjeçare. Në 4 muajt e fundit u kryen 43 ekzaminime. Rëmuj e madhe në kuvend në seancën që u thirë për të folur rreth arrestimit të kryeshefit të Kekut Nagip Krasniqi përfundohet në muhabet për pica mes deputetëve të PDK-s e Ermend Mujës, edhe Hakia Bazi nxehet keq me kolegun nga partia Sali Zyba. Kompania rajonale e ujësielësit Prishtina ka shkyqur një objekt banesor afër parkut Gërmiz dhe një tjetër në rrugën C, pasi që të dyja ishin të lidhura ilegalisht me rrjetin e ujësielësit publik. Lizoni ëndrën tuaj të shtëpis në mal. Blej shtëpi malore për 5 vite, me këste vjetore pa interes. Qëndresa Resort, Arton, Novë Bërt. Fokusin e kësaj nate e filloj me një rëfim nga vendi ku kryen ekzaminimet mjekësore të viktimave të dhunës seksuale në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Nga ky rrëfim zbardhet një vërtet shqetësuese që të dhunuarat, ekzaminimi i të cilave kryet këtu janë kryesisht prej moshës 10 deri në 17 vjeçare. E përgjatë këtyre 4 muajve, 43 është numri atyre që përjetuan dhunë seksuale. Me të hapur dera, pamja dhomës të jep përshtypje në një ambientit të ngrohtë të dashur për fëmijë, por brenda këtyre katër mureve përveç nuk dëgjohen të qeshurat, as këto lodra nuk shërbejnë për argëtimin e tyre. Pikërisht në këtë dhomë në Institutin e Mjekësisë Ligjore kryhen ekzaminimet mjekësore për viktimat e dhunës seksuale. E përgjat këtyre 4 muajve, 43 është numri atyre që përjetuan dhunë seksuale e që të domosdoshme i patën edhe ekzaminimet. Bergita Curi, specialiste në Institutin e Mjekësisë Ligjore, tregon që mosha e viktimave është shqetësuese. Ne kemi të grup moshave të ndryshme, persona që i ekzaminojmë, por grup mosha që dominën ndër vite tashmë, e kemi statistikat prej vitit 2015, deri tash, grup mosha e cila dominon janë 11-16 vjeç, të më thonë janë fëmijët e moshës 11-16 vjeç dhe të gjinis femë. Curi tregon edhe vështirësitë e ndjeshmëritë e punës që ajo kryen. Sfida në vetvete vetë ekzaminimi. Shto këtu faktin që edhe ekzaminimi e përfshin pastaj edhe ekzaminimin e tërë trupit të zhveshur, të viktimës dhe pastaj edhe ekzaminimin ginekologjik, e gjitha këto nuk janë procedura as të zakonshme, po as të këndshme për askënd, e sidomos për fëmijët. Por sa është numri rasteve për gjatë 2 viteve? Në vitin 2022 e kemi pas një rënje të lehtë të rasteve në krahasim me vitin 2021. Në 2021 ka qenë numri më i madh, 120 raste, ndërkohë që vitin e kaluar kanë qenë 101 ekzaminime klinike. Ekzaminimet mjekësore ginekologjike në IML kryhen brenda një ore, rezultatet e të cilave dërgohen për hetim në prokurori. Policia e Kosovës ka arrestuar një punëtor të stafit teknik të një shkolle në Vrell të Istogut, i cili dyshohet se ka ngacmuar
seksualisht një nxënëse. Rastin për televizionin 7 e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi. E njëti ka bërë të ditur se policia me të marrë informatën me njëherë ka dalë në vendin e gjarjes dhe ka arrestuar të dyshuarin. Sot rreth orës 13 nga drejtoria shkollës së mesme të Ulët në Vrell të Istogut, policia është njoftuar për një rast ngacmim seksual, ku dyshohet se momentalisht është qetësuar seksualisht një nxënëse e kësaj shkolle nga një punëtor i stafit teknik të asaj shkolle. Policia më njëherë ka dalë në vendin e gjarjes dhe ka arrestuar të dyshuarin, tha Gashi. E për një vrasje të trefish që kishte ndodhur më 26 nëntor të vitit 2021 në Glogjan, sipas informacioneve që ka siguruar televizioni 7, prokuroria ka arritur në fazën finale të mbledhjes provave. Sipas burimeve të televizioni, për pak ditë përmes një konference për media, do të bëhen të ditura gjetjet të mbi këtë rast. Ka më shumë se një vit që kë flamur valitet mbi varrin e saj. Fotografia ju gdhënd në këtë gur ku familja Mustafaj përjetsoj kujtimin për gentën e cila mbeti e vrarë në Glogjan të Deçanit me 26 nëntor të vitit 2021. Pak metra me largë, pran më të dashurve, është varrosur edhe Ledjen Hamzaj, i cili kishte fatin e njëjtë me bashkëfshataren e tij. E pas gjithë kësaj periudhe, duket se do të mirret vesh gjithçka mbi vrasjen e tyre. Të shtatë mëson se prokuroria ka rritur në fazën finale të mbledhjes së provave. Siç thon burimet e televizionit për pak ditë përmes një konference për media, do t'i bëjnë të ditura gjetjet mbi këtë rast. Për këtë janë njoftuar edhe familjarët e viktimave. Familjarët e Ledjonit dhe të gentës nuk pranuan të prononcohen para kameres. Gjithçka që than prapasaj është se duan dhe besojnë në drejtësi. Gjendja tyre emocionale ishte e rënduar. Ata prapa kamerave than se këtë punë kanë lënë në duar të drejtësisë. Lidhur me këtë rast ishin arrestuar 4 persona. Kjo ngjarje kishte ndodhur derisa autobusi po transportonte nxënësit dhe po kthehej nga Gjakova, ku sulmua me Kalashnikov, nga ku mbeti vrar edhe shoferi i autobusit. E për rastin e vrasjen e biznesmenit Bedri Regjepi në gjukatën themelore të Prishtinës, sot është mbajtur seans ku ka dëshmuar gruaja dhe familjarët e të ndjerit. Ndër të tjera, bashortja e Regjepit ka rrëfyer edhe për një bisedë që kishte me të akuzuarin. Të parët që shkuan në seancë ishin familjarët e të ndjerit. Përveç si palë dëmtuar, këta do të dëgjohen edhe si dëshmitar për rastin e vrasjes së biznesmenit Bedri Regjepi. E të akuzuarit për këtë rast, pas pak minutash u sollën të prangosur në sallë. Jeton e në gjatë Vllasaliu, por edhe të pranishëm të tjerë në gjykatore, u ngritën në këmbë kur aty u paraqet trupi gjykues. Pa humbur shumë kohë, kryetarja këtij grupi nisi procesin me dëgjimin e dëshmitares, një herë gruas së viktimës. Dardane Shyti tregoi raportet e burrit të saj me të pandehurin Jeton Vllasaliu. Nuk mendoj me lon keq Jetonin, po më mundu mi a boni kerr shumë të mirë, se është njëri familjar, punëtor edhe i nevojitur. Shyti ka treguar se në shumë raste ka udhëtuar bashkë me të ndjerin e që në njërin prej tyre është shoqëruar dhe nga Jeton Vllasaliu deri në Novëbërd. Më kujtohet një herë na ka qenë malet e Novëbërdës, ku i ka ofru Bedriu shitjen e një toke, që pa thëmë drejtë në konë si një mal, adi kështu një shkac, ka pas lidhje me toka, ja. Më 8 prill ishte takimi fundit i saj me Bedri Regjepin, ku atë ditë kjo thotë se është njoftuar për borxhin që Jeton Vllasaliu ka pasur ndaj burrit të saj. Pas disa ditësh, Shyti thotë se është telefonuar nga një shok i burrit të saj, i cili ishte i shoqëruar edhe nga Jeton Vllasaliu. Edhe më thotë Dardan, motra jam, Bedriu ne kem pas shok, vlla, kon djali mirë, edhe në momentin kur këto fjalë tingluan në veshin tim, në kohën e shkuar,
parandjenja ishte që Bedreut ka mujt mi ndodh diçka. Dhe on e revoltuar me këto fjalë, thash kushdo që Bedreut i ka bo diçka, ka me kall me familje. A të ke një heshtje që më bjetë në kujtes shumë gjatë. Dhe së da asoj dite që 2 vjetë e gjysë së më heket. Dëshmi para trupit gjikuës dha dhe vëllai Bedre Recepit. Vedat Recepi u shpreh optimist që ky proces gjyqësor do të merë epilogun e duhur. Nuk i kem pas bërësh askujt, as edhe më të vogën sa nuk e di ka harë dhe të këshyrëm të përshkën të përshkën të Seancë por parlamentare ka mbajtur sot Kuvendi i Kosovës, është thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës, e ku kryeqështje ishte rasti arrestimit të kryeshefit ekzekutiv të Kekut, Nagip Krasniqit. Megjithatë, krahas kësaj, aty muhabet u bë edhe për plot çështje. Në një moment tem u bën edhe picat. E vëmendje këtu mori edhe një bisedë e ashpër mes dy deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, Haki Abazi e Sali Zyba. I gjithë diskutimi soli në vëmendje vetëm një emër të përveçëm. Kryeshefi ekzekutivi Kekut Nagip Krasniqi u bë shkak i përplasjeve të shumta e të ashpra mes pushtetit dhe opozitës të mërkurën. Krejt kjo pas arrestimit të tij në ndyshimet për 3 vepra penale. E për të gjithë atë që po ngarkohet Krasniqi, dikush po e bën bashfajtore edhe qeverinë. Strukturat e instalora të qeverisë përmes Ministrisë Ekonomisë nuk nxorën asnjë akt të ri normativ, asnjë ndryshim legjislativ për Kekun, asnjë koncept zhvillimor, asnjë koncept për resurset humane brenda Kekut. Madje Shala u mor specifikisht me deputetin e pushtetit Armen Muja. Këtij të fundit ju përmend një pjesë që në të kaluarën ju kishte dërguar nga një deputet tjetër i PDK-s. Kam nevojë me repliku me Bekim Haxhiun, kolegun tim, që kur është arrestu për korrupsion, në burg i ka orë keqa, ka qenë i picë në stacion policisë Pasha Besën, të lypë pare me i akreditu universitetet publike, prandaj kam replik me Bekimin që ta ka prunë picë në stacion policisë dhe të kanë gjerë për burgut. Të pretendime i pohoj edhe i apostrufuari bashkëpartijaku i Shales, Bekim Haxhiu. Është e vërtet që kur Zoti Mulla ka qenë i arrestuar për korrupsion në rastin e akreditimit, me kërkesën e familjarëve të tij, ja kam dërguar një pjesë stacion policor. Për gjithë këtë pati për të thënë diçka deputeti Muja. Çta kupton popullsia, unë se një as Ferhat Shalin, as Bekim Haxhiun kur nje si kum taku, për pos që tonë kuven. Për dalim nga Ferhat Shala e Bekim Haxhiu, Ramush Haradina i AK-s pati një akuz direkte për Albin Kurtin. Ku në një bërd, ku ka shumë interesa financiare, vendosën doshtat. Ata që janë doshtat e vendimarsve të kriminishit i cili personalisht i ka intervistu këta. Por, si pas krye deputetës së vetëvendosjes, të gjitha këto po bëhen për vetëm një qëllim. Jam e bindur se kërkesa për këtë diskutim sot bëhet me qëllim për të hequr vëmendjen nga sukseset për të cilat sot do duhet të krenohi i tër vendi. E akuza për kabinetin qeveritar nuk kanë vetëm liqëvëndësit opozitar. Deputeti i vetëvendosjes Haki Abazi akuzoi pushtetin për helmim të diskursit publik. Takime e komisione hetimore, të cilat nuk bojnë dorjen ndërmjet korrupsionit dhe pastërtis, nuk vazhdohet me mbrojtje drejta. Madje Abazi pati edhe një përplasje me bashkëpartijakun Sali Zyba. Zoti Zyba, kur vjen rroda, del full këtu, nëse ki çka më thonë. T'lutem, më shëlegoje. Kjo seancë është thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës me mbështetje të 40 deputeteve të partive të tjera. E përplasje, por ligjore tash e 2 vite kishte mes Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal dhe Komunës Fush Kosovës, kjo për çështjen e nënkryetarit për komunitetin në këtë komunë. Kjo padi u refuzua si e pabazuar, ndërkohë nga Partia Liberale Egjiptiane po fajsoi ministrin Krasniqi se këtë bëri për qëllime politike. Tash e 2 vite nuk e ka një zyre në objekt të komunës. Nën kryetari për komunitetin në komunën e Fush Kosovës, edhe pse u zgjodh me shumicë votash, nuk e mori postin e tij deri këtë javë.
Kjo sepse Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, në krye me Elbert Krasniqin, nuk e pranoi emërimin e tij duke u bazuar në një udhëzim administrativ. Kjo sipas në kryetarit i ka dëmtuar më së shumti komunitetet jo shumicë. Ministri nuk më ka dëmtuar vetëm mua, por i ka dëmtuar të gjitha komunitetet. Vesh dy viteve që kanë kalu mandat, ne nuk kemi shumë asgjë më po. Vendimi i MAPL-s është bazuar në udhëzimin administrativ 02-2020, si pas të cilit në kryetari duhet t'i përkas komunitetit nga i cili ka më së shumë t'i pjestar në Fush Kosovë, kjo i cili është Ashkali. E pasi komuna Fush Kosovës nuk tërhiqej nga vendimi, MAPL dorëzoi padi në gjykatën themelore. Kjo padi u refuzua si e pabazuar. Si pas kryetarit të Partisë Liberale Egjiptiane, Ministri Krasniqi e shkeli ligjin për shkak të inateve politike. Vendimin i marur në shkurt të vitit 2022 është vërtetuar nga ana e gjykatës themelore që ka qenë vendimi drejt dhe ligjor dhe kushtetues. Të gjitha veprimet që janë ndërmarr prej asaj kohe nga ana e ministrit e zotit Elbert Krasniqi kanë qenë vendime arbitrare. Arsyeja kryesore është sepse ne me ministrin, i cili është poshtë ministër, i cili i takon komunitetit egjiptian, e kemi një rivalitet politik. Berisha shtoi se ministria u dhequr nga Krasniqi do të duhet të bënte analiza më të mira të ligjit. Është parim kushtetues aktet, rëndësia akteve, domodin sipas hierarkisë që kanë rëndësi kushtetuta, ligjet dhe pastaj udhëzimi administrativ. Se një ministër do duhet ta dinte këtë parim, është parim elementar, ka kërkuar që të anulohet, domodin të anulohet vendimi duke u thirrur në një udhëzim i cili është antikushtetues dhe antiligjor. Në anën tjetër, të shtatit toj të marrë një përgjigje edhe nga ministri në fjalë Elbert Krasniqi. Për të gjitha akuzat drejtuar kundrejt tij, ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi nuk e kishte të mundshme të flasë për arsye se ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mënyrë që të ndryshoj ky udhëzim administrativ, institucioni avokatit të popullit ka bërë dy kërkesa në MAPL, por ende nuk është ndërmarrë asnjë veprim. E zëvendësja e kurtit Emilia Regjepi dhe ministri i tij Nena Drashiç dolën sot para mediave pas mbledhjes së qeverisë. Ministri për komunitetin Nena Drashiç aty foli edhe për zgjedhjet në veri, të cilat tha se ishte si të përkohshme. Është mbledhja e parë e qeverisë pas vendimit të Parlamentit Evropian për liberalizim të vizave. Andaj s'kishte si tjetër të nisë fjalimi i kryeministrit Albin Kurti. Javën që lam pas, edhe këtë javë, çdo qytetar i Republikës është ndjerë më evropian dhe më afër Evropës. Liberalizimi vizave kishte ngesur për 4 vjet në agjendën e Këshillit të Bashkimit Evropian. Kryeministri shtoi se ky hap afron Kosovën drejt BE-s. E në agjendën qeveritare është një çështje tjetër e rëndësisë së lartë. Çështja e personave të zhdukur me forcë gjatë luftës në Kosovë është një çështje aktuale dhe permanente deri në zgjidhjen e plotë të saj. Temë prioritare e cila do të vazhdoj të adresohet edhe më tutje si çështje e natyrës urgjente. Miratimi i këtij projekt ligji sot është i një simbolike të veçantë dhe gjithashtu i një rëndësie të madhe. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri për komunitetin Nena Drashiç së bashku me zëvendës kryeministrën për komunitete Emilia Regjepi dolën në konferencë për media. Këtu ministri serb foli për zgjedhjet në veri, të cilat ishte si zgjidhje të përkohshme. Kjo që ka ndodhur në fund javës është një sipas meje një zgjidhje përkohshme, se normalisht në cilindro sistem që nuk preferohet që 2 ose 3 ose 4, 5% që vetëm të votoj në një proces i cili duhet të demokratik, si pas me një planifikim ose një vazhdimësi të keq përdorimin të sërbëve, qytetarë të sërbë në Kosovë, nga anët e një regjim autokrat. E sa i takon marveshjes dërmjet Kosovës dhe Bosnje e Hercegovinës për lëvizin e lirë të qytetarëve vetëm me letër njoftime. Zëvendës kryeministra për çështjet e pakicave dhe të drejtat e njeriut, Emilia Regjepi, u shpreh se kjo marveshje ende nuk është miratuar në kuvendin e Bosnjës. Por ajo të themi pozitive është drejt për së drejti, drejtimi i dodikut, që nuk do të sagnoj procesi ratifikimit dhe shpresojmë që së shpejti do të përfundoj kjo, pasi që jemi të lidhur edhe ma fatet kur mund të bëjmë dhe shpresoj që do të bëhet muajin tjetër.
Rajepi shtoi se qeveria nda mjete financiare për punësimin e komuniteteve jo shumic gjatë kësaj mbledhjeje. Një konferencë të përbashkët e pati sot edhe ministri i financave Kurand Murati me ambasadorin e BE-s në Kosovë Tomas Cunjuk. Aty u fol për subvencionimin e atyre që kursyen rrymën gjatë dimrit, gjë që mori fund nga ky muaj. Sipas shefit të kuletës së shtetit, gjatë kësaj periude janë kursyer rreth 88 milionë euro. 200 familje kanë përfituar nga masa për subvencionimin e energjisë elektrike për sezonin e dimrit. Kështu u bë ditur në konferencën e përbashkët të ministrit të financave Hekuran Murati dhe ambasadorit të BE-s në Kosovë Tomas Sanjong. Sipas shefit të kuletës së shtetit, gjatë kësaj periudhe janë kursyer rreth 88 milion euro. Kemi bë për llogaritje që po të ishin importuar gjitha ato kilovatorë, pra po të mbahej konstant konsumi, sikur se vitin para prak, do të figuronte një import shtesë prej 88 milion euro. Subvencionimi i energjisë elektrike për muajt dhjetor, janar, shkurt dhe mars është mbuluar nga fondet e bashkimit evropian, për çka ambasadori BE-s tha se mbështetja ka arritur deri në 50 milion euro. Në të ardhmen, pako janë bështetë se do tjetë edhe në kuadrë të gjërave të tjera. Kjo ishte së pari për familjet për t'indimuar që t'i paguajnë fakturat e rrymës, e dyta për produkte që i nevejtem për ngrojen e shtëpisë, për renovimin e ndërtesave, dyerve dritarve dhe mjeteve solare, si dhe e treta, mbështetja për bizneset mikro, të mesme dhe të vogla, për të investuar në pajisje eficiente të energjisë dhe instalime solare. Subsidies for renovation of the buildings, facade, windows, doors. Ndërkohë Murati foli dhe për vendimin e gjykatës supreme për pagesën e rrymës për verjun. Për këtë ai pati një përgjigje. Nëse zgaboj, vendimi i gjykatës themelore pra në të kaluarën ka obliguar ZRE-n, pra që të gjej mekanizmin për t'u kthyer qytetarëve këto mjete, por konsideroj që kjo pyetje pra do duhet shtrohej qoftë gjykatës që ka marrë vendimin, pra se kanë menduar zbatimin, qoftë zyres së rregullatorit energjetik. Sipas Muratit, subvencionimi i energjisë elektrike do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Me 1 prill është trajtuar energjia elektrike për 15% dhe kjo është hira 2 që shtrajtohet në harkun kohor prej 14 muajsh. Ndërkohë, jo për rrymën, por ujin në kryeqytet pati një aksion. Gjatë sëmërkurës, kompania rajonale Usjellësit Prishtina ka shkyqur furnizimet ilegale me ujë në 2 objekte banesore, një afër Gërmis e një tjetër afër rrugës C. Pasi kanë marrë informatën, po nisën drejt vendit ku do të kryhet aksioni. Ekipet e kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina të mërkurën jamësyn një objekti banesor në rrugën Sami Frashëri, afër parku të Gërmiz dhe Tokbahçes. Qëllimi i aksionit ishte shkyqja e ujit të pishëm, me që kishin gjetur se ato e përdorën ilegalisht banorët për 5 vite. Pavarësisht paralajmërimeve që ju bën nga KRU Prishtina ditë më parë për legalizim dhe regjistrim të ujmatësve, qytetarët vazhduan furnizimin ilegal. Përveç kësaj, në afërsi të ndërtesës, ishte ndërtuar edhe një qezmë uji për të shërbyer me ujë të pishëm. Ashtu edhe siç ishte paralajmëruar, puna po vazhdonte deri në shkyqjen e ujit. Veprimi nuk ju pëlqeu disa prej banorëve të këtij objekti. Por synimi për të cilën edhe nisën punën, tashmë u arrit. Puna ende nuk kishte përfunduar, e destinacioni i radhës në kuadër të aksionit ishte edhe një objekt tjetër banesor tek rruga C në kryeqytet. Edhe aty ekipet teknike të ujësjellësit shkyqen ujmatësin ilegal për shkak të mos plotësimit të kushteve teknike. Nuk e ka ndjesin e mbeturinave, nuk i ka dy valvula, pora dhe mrapa, dhe nuk e ka pusetën si pas standardeve që është e paraforme në pëlqim. Ky institucion do të vazhdoj me aksionet të ngjashme. Le të jetë ky një vendisim për gjithë ndërtuesit, për gjithë investitorët, që në moment që i ndërtojnë ndërtesat e tyre, duhet vinte ne t'i plësojnë gjitha kushte teknike, të marrin pëlqimin për kyqjen.
Ndërkaq për rikyqjen në ujësjellës, mjeku tutje tregon procedura që konsumatorët duhet të ndërmarrin. Janë disa procedura, pastaj ne e dërgojmë një komision, e verifikojmë gjendjen se ai ka bërë pusetat në rregull dhe a është gjithçka në rregull. Pas atij verifikimi ne i rikyqim sërish. Pas përfundimit të punës, ujmatësi ilegal u mor me vete në pritje të legalizimit të tij. Edicionin e lajmeve në fokus e vazhdojmë me të tjera ngjarjeve, çojmë dy nga to. Prezidentja Vjosa Osmani nga vizita zyrtare në Maqedoninë e Veriut dërgon disa selame për Serbinë. Prezidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan dekoron me medalje prezidenciale ekipin e kërkim shpëtimit të FSK-s. Pjesën e dytë e vazhdojmë me vizitën zyrtare që prezidentja Vjosa Osmani pati sot në shtetin fqin të Maqedonisë së Veriut, atje ku u prit menderime nga homologu i saj Pendarovski. Nga atje Osmani pati disa porosi edhe për shtetin tjetër fqin në anën veriore, Serbinë. Të rreshtuar krah njëri tjetrit u bën gati për të kryer ceremoninë shtetërore. Menderimet të larta në Maqedoni të Veriut nga homologu i saj u prit shefja shtetit Kosovar. Gjithçka ndodhi para se të futej në presidencën maqedonase për takim me Pendarovskin. Nga atje, Osmani foli për raportet e Kosovës dhe Serbisë. Kosova dhe Serbia trajtohen nga aspekti drejtës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare si dy palë të barabarta, sa i përket raporteve ndërshtetërore, ku të dyja palët e njohin sovranitetin, në këtë rast Serbia, edhe një sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Veshtjerash në konferencën e përbashkët, shefja shtetit kosovar foli dhe për takimin e 2 majit mes Kosovës e Serbisë. Me 2 maj, si që dini, do të ketë diskutime për pikat të ndryshme të kësaj marveshje, ju siguroj që Kosova është të përgaditur për gjithë se cilën, jemi duke bërë përgaditje intenzive, takime të shumta me kryeministrin, me ministrat e qeverisë, me ekipet tona të cilat po punojnë në dokumentet të cilat do të prezentohen, në ide që të prezentohen. Që mbështetja nga Maqedonia e Veriut do të jetë vazhdueshme për Kosovën, e pohoi edhe presidenti Pendarovski. U pajtuam se shtetet tona kanë rol kysh në përpjekjen për arritjen e një stabilitetit të përhershëm. E ardhmja evropiane e dy vendeve tona është në BE dhe NATO. Ne mbështesim aspiratat euroatlantike të Kosovës za antarësimin e saj në NATO. Osmani takoi edhe kryetarin e kuvendit Tala Gjaferin dhe kryeministrin Dimitar Kovacevskin. E nga një shtet miku nderua ushtria jon, ekipi i kërkim shpëtimit i FSK-s është dekoruar me medalje nga prezidenti Turqisë Recep Tayyip Erdoğan për kontributin e dhënë pas tërmetit shkatrues. Sipas njoftimit të Ministrisë së Mbrojtje, kjo medalje është merit e kontributit të pakursyer të ekipit të kërkim shpëtimit të FSK-s. Në ceremoninë e dhënjes së medaljes prezidenciale dhe urdhrit të shërbimit të shquar humanitar, pas tërmeteve të Gjashtëkurtit në pjesën jugore të Turqisë, Republika e Kosovës ishte ndër vendet e dekoruara me medalje nga prezidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan, thuhet në njoftim. Kujtojmë se ekipet e kërkim shpëtimit të FSK-s kanë ndihmuar që të nxirren të gjallë disa trupa nga rënojat e ndërtesave të shkatruara nga tërmeti në Turqi. Ndërkohë nga shteti fqin dhe mik Mali i Zi, organizata turistike e Ulqinit prezantoi ofertën e turizmi duke përmendur festivale dhe mundësi që kanë turistët kosovar aty. E gjithë kjo në mënyrë që shqiptarët nga Kosova të zgjedhin në rivjerën ulqinake. Përgatitjet e qytetit për sezonin turistike kam filluar tashmë. Afrimi i sezonës së verës si bëri bashkë këtë mërkur, organizata turistike e Ulqinit prezantoi ofertën e turizmit duke përmendur festivalet dhe mundësit që kanë turistët kosovar atë.
E gjithë kjo në mënyrë që shqiptarët nga Kosova të zgjedhin Rivierën Ulqinake. Në vitin e kaluar, sipas të dhënave statistikore të lajmëruar në Ulqin, kanë vizituar 58.000 apo të themi rreth 60.000 turistë nga Kosova dhe që kanë realizuar rreth 300.000 fjetje në Ulqin. Ulqinin e vizitojnë shumë turistë, por më të veçantë dhe më të afërmit për Ulqinakët janë pushuesit nga Kosova, me të cilët e ndajnë gjuhën, etninë dhe kulturën. Përgatitjet e qytetit për sezonën turistike kanë filluar që nga shtatori. E kryetari i Ulqinit pret sezon rekordesh. Bledhen e pare kemi pas prap pas përfundimit të sezonit të kaluar turistik me afarizm nga Ulqini, me plazhista nga Ulqini dhe aty kemi filluar përgatitjet dhe aty kemi marrur mendimet e tyre çka duhet me përmirësu. Vullneti është më i madh se kur që Ulqini ta pres një sezon në një gjendje shumë të përgatitur se sa viteve të kaluara dhe ajo do të jetë ashtu. Ne kemi marr masa të sikur më herët në asfaltimin e rrugëve, në përgatitjen e shëtitorës tonë. E përkundër liberalizimit të vizave, sekretari i Ministrisë për Zhvillim Ekonomik dhe Turizëm është i bindur që vizitat do të vazhdojnë. Shteti më i lehtësuar në rastet më të vështira Kosovës ka qenë aty, edhe ju gjithmonë e keni kthy në mënyrë sa më të mirë për neve. Nuk ka çka e ndron marrëdhënien çka ka Malizi me Kosovën. Nuk ka çka e ndron marrëdhënien çka ka Ulqini me Kosovën. Me fillimin e sezonit, kosovarët do të kenë mundësi të marrin pjesë në festivale e koncerte të ndryshme në Ulqin. Ruar shikues, këtu po përmbyllim këtë edicion qendror të lajmeve për ditën e sotme, por këto dhe shumë informacione të tjera vazhdoni të informoheni në Gazeta Express Pikom. Pas pak do t'jeni me parashikimin e motit të përgatitur nga kolegu Mendim Rugova e më pas duke filluar nga ora 20:45 do jeni me emisionin Pressing me Leonard Kaçukin. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.